ky e ka këtë problem nga vezvesët. Pra është bërë me fiksime, shqip, vezvese fiksime, ky është bërë me fiksime. Për këtë arsye, në rastet të tilla, veprohet e kundërta e asaj që njeriu ka fiksimin. Për shembull, merr abdes 20 herë, se i duket sikur se ka la qimen numër 314 të dorës majt poshtë mbryllit. Dhe për shkak të kësaj qimes, pra qimes numër ose fijes 314 të krahut të djathtë, ai e lan dorën 3 herë. Pastaj fiksohet tek qimja numër 212 në krahun e djathtë se s'e ka la mirë dhe e lan dorën 17 herë. Pastaj fiksohet ke gjysma e veshit se nuk është lag mirë dhe i lan veshët 14 herë. Pastaj fiksohet ke koma e djathtë se thoi kishte pas një pislik edhe e lan komën 44 herë. Ky është i smur. Ky quhet i fiksuar dhe ky njeri obligohet fetarisht që të marrë abdes vetëm nga një herë. Pra këti ndalohet që të marrë abdes 2 herë, 3 herë, 4 herë, 5 herë, 6 herë, ndalohet, e ka haram. Ky merr abdes vetëm një herë dhe e fal namazin thjesht. Mduket sikur dolën gazet, mduket sikur ra bomba, i çfarë vazhdo se janë rregull. Dhe këti i thuhet, o vllai, ke haram me prish namazin se mendon se po dalin gazet. Vazhdoje namazin edhe nëse dalin gazra. Sepse ka dy gjëra në islam. E para pe jomeri sa asëm thot, derisa të sigurohet. Dhe ty të ka humb matësi i siguris, të shpric busulla e siguris, iku. E dyta, pe jomeri sallallahu aleyhi sallam, dhe feja e Zotit në kam suar njeriun e arsyetuar, që quhet në librat e fikut besmir, si thonë këti në librat e fikut në ilmihal, sahibu el ozër. Sahibu el ozër. Sahibu el ozër do me thonë njëri u që është i arsyetum. Do me thonë, një njëri i dalin gazdat pa pushim. Qa duhet bojë kjo njëri? Me fe, merë abdes, kur thiret e zani, dhe quhet me abdes dhe i namazin tjetër, edhe nësi i rjedhin gazra. Ka rjedhi urinët vazhdushme. Merë abdes kur thiret e zani dhe quhet me abdes deri në zanin tjetër. Në zanin tjetër merë abdes dhe quhet me abdes deri në e kështu me radhë. Kështu djaloshi në fjalë duhet kuptoj që kjo është loja e shejtanit. Djaloshi duhet kuptoj se kështu si që ka njës do të dali prej feje, se është e pa mundur ta përballosh fejë në këtë formë. E treta, djaloshi duhet vizitohet. Do të marrë në ilaç, se ka probleme psikike. Djaloshi ndoshta duhet bëjë në i rukje, se mund ketë në i gjin, në i mësysh, në i gjë, se është e pa mundur për njëri normal, funksionoj kështu. Djaloshi duhet fut në punë, duhet bëjë aktivitet sportiv, duhet bëjë diçka fizike, se ti jesh 22 vjeçë, të përjetosh të tilla bela, është katastrofë. Dhe ju si prindër nuk duhet t'ja boni mbarë çunit, po duhet t'i thonë, ej, stop. Kena në gjuhë hoxhën që ka thonë hoxha dhe nxjerri këtë vitin time, edhe inshallah djali zënë menë dhe largon shejtanët dhe kthehet në jetë normale.